ka shkuar në 7 numri personave të arrestuar për sulmin me armë ndaj hotelit në Pogradec. Kapet dhe vjet në pranga organizatori tjetër i ngjarjes së ndodhur në Tushemisht, ekzekutori i saj si dhe një bashkëpunëtor i tyre. Sipas policisë, ata kishin qëllim të vrisnin djalin e pronarit. Jemi këtu prezent para medias dhe publikut, së bashku me prokurorin e qështjes, për të bërë prezent para jush finalizimin e veprimeve për dy ngjarjet e ndodhura në Tushemisht, Pogradec. Finalizohet faza 2 të operacionit policor të përduar Drilon. Operacionin nga Drejtoria Vendore e Policisë Korç, Komisariati i Policisë Pogradec, Drejtoria Vendore e Policisë Tiranë, Drejtoria Forcës Posaçme Operacionale në Policinë e Shtetit, në koordinim nga Departamenti i Policisë Kriminale, në ndërtimin e Prokurisë Rrethit Gjyqësor Pogradec, shkon në 7 numri të ndaluarve në kuadrat e këtij operacioni. Kapet dhe vjet në pranga, organizatori tjetër i ngjarjes së ndodhur në Tushemisht, ekzekutori i saj dhe një bashkëpunëtor i tyre. Ekzekutori i ngjarjes, person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i shpallën në vendim për rastin e dy personave dhe plagosin e dy tjerëve në Lushnjë, si dhe përvjedhje me dhunë të një automjeti në Korç. Sekuestrohen armë zjarri, armë ftohta, armë gjuetie, sasi municioni luftarak, krerëra, pistolete dhe automatiku, dokumente të dyshuara si të falsifikuara dhe sasi monetare. Strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë Korç, në bashkëpunim të ngushtë me Komisariatin e Policisë Pogradec, nën koordinimin nga Departamenti i Policisë Kriminale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë Shtetit dhe nën ndërtimin e Prokurisë Rrethit Gjyqësor Pogradec, më njëherë pas ngjarjes së ndodhur në Tushemisht, ku persona të paidentifikuara qëlluan me armë në drejtim të një hoteli dhe makinave të pushuesve, organizuan punën për zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe arrestimin e autorëve. Si rezultat i punës hetimore dhe provave të mbledhura, u organizua dhe u finalizua operacioni policor i koduar Drilon, në kuadër të cilit në fazën e parë ndaluan 5 shtetas dhe u shpallën ngarkim 2 tjerë. Në vijim të punës hetimore dhe profesionale, në ndërtimin e Prokurisë Rrethit Gjyqësor Pogradec, vijoi hetimi proaktiv për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje, identifikimin, kapjen dhe arrestimin e organizatorit tjetër të kësaj ngjarje dhe personave të tjerë të përfshirë. Në kuadër të hetimeve proaktive, të koordinuara nga Departamenti i Policisë Kriminale për Policinë e Shtetit dhe të ndjekura nga strukturat hetimore të Drejtorisë Vendore të Policisë Korç dhe të Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë, u arrit të organizojë baza ku fshihen organizatorit dhe personat e tjerë të përfshirë në ngjarjen në Tushemisht. Si rezultat, strukturat për hetimin e krimit në Drejtorinë Vendore të Policisë Korç, në bashkëpunim të ngushtë me ato të Drejtorisë Vendore të Policisë Tiranë, Komisariatit Policisë Pogradec, Forcës Posaçme Operacionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë Shtetit, si dhe repartin special RENEA, në ndërtimin e Prokurisë Rrethit Gjyqësor Pogradec, fal koordinimit të veprimeve dhe përdorimit të dronit, finalizuan me sukses fazën e dytë të operacionit policor të koduar Drilonit, si rezultati i cilit u kapën dhe u vunë në pranga shtetasit. Me Ardi Beberi, 34 vjeç, banues të Pogradec, person në precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve kundër jetës dhe pronës. Anterio Kaloshi, 29 vjeç, banues në Lushnjë, person në precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve kundër jetës dhe pronës. Ervin Kalaja, 40 vjeç, banues në Tiranë, i dënuar më parë për veprën penale armbajtje pa leje. Shërbimet e forcave operacionale kanë bërë kapjen në flagrancë të tyre në zonën e Linzës në Tiranë, në garazhin e shtetasit Ervin Kalaja, i cili dyshohet se ka përkrahur pas kryerjes së krimit shtetasin Mardi Beberi, duke i mundësuar kushte dhe mjete përjetese.